dhe fatkesisht ka gjendur vdekjen. Për më tepër, kam kolegun Arsen Rusta, ka disa informacione para prake. Arsen, të përshëndes, çfarë ka ndodhur këtë herë, lutem? Përshëndetje Ana, në fakt është shënuar sërish një situatë rëndë me spitalet COVID, pas sanatoriumit apo një ndryshe si Shefqet Ndroqi COVID-2, tashmë kemi një të vetë flijuar në spitalin infektiv COVID-1 në oborin e spitalit universitar Nën Tereza. Nuk ka të dhënat shumëta përsa i përket moshës apo qytetit nga ishte pacienti, po ai prej një jave ndodhe i shtruar në infektiv pak nga dhënat paraprake dhe bëhet fjalë për një pacient i cili është hedhur nga kati i tretë i spitalit infektiv dhe ka ndëruar jetë. Forcat shumëta policia aktualisht kanë rrethuar perimetrin e spitalit për të mbajtur larg edhe familjar, por gjithashtu edhe për të çdo kënd që nuk ka lidhje të drejtë për drejtë për shkak se është një zonë e kuqe, një zonë karantine, por nga ana tjetër kjo ngjarje pak siç mëson Report Televizion është parë edhe nga stafi mjekësor apo mjekët të cilët kanë qenë edhe në oborin e spitalit aty ku prej ditësh ne kemi raportuar edhe një shtim të fluksit të hyrjeve daljeve por edhe ato ambulancat që sjellin pacientët. Po Andi. Jep, edhe ju e përmendët dhe ne kemi informacionin që momentalisht tek infektivi ka forcat shumë të policisë. Do të thotë ngjarja ka ndodhur pak minuta më parë. Në një moment që tre raste të tjera fatkeqe kemi pasur tek Shefqet Ndroqi, nga persona që janë vetë hedhur le të themi në orët e natës apo gjatë mëngjesit kur vigjilenca ka qenë edhe pak më vogël, këtu kemi të bëjmë një rast që ndodh le të themi në gjatë ditës. Në fakt do të ketë edhe policia një komunikim, bëhet fjalë për një ngjarje e cila është shënuar para ditës sotme, por eksaktësisht pak minuta apo pak orë më parë ende nuk është sqaruar, ndërsa forcat e shumta të policisë janë edhe për të mbajtur perimetrin e sigurisë për shkak se edhe fluksi apo i prania e qytetarëve në oborin e infektivit prej ditës është shtuar, pasi është një ambient i cili ka dhe një kontakt fizik shumë të afërt me hyrjen e spitalit, ndryshe nga sanatoriumi ku aty ka një portë kryesore dhe nuk lejohesh fare të futesh, ndërsa përsa i përket vetflime të mëparshme, ato janë bërë nga kadi i 2, i 3, i 4 i sanatoriumit në orët e mbrëmjes, kur pacientët janë vetflijuar, kjo ka ndodhur sot, por eksaktësisht do duhet presim pak komunikime policisë për të kuptuar nëse ka disa minuta apo disa orë, ndërsa prania shtuar e forcave policore aty tregon se ngjarja ka ndodhur nëse mund themi jo më parë se sa 60 minuta, pra një orë, rreth një orë është kjo ngjarje, është një ngjarje e fundit e cila fatkeqësisht çon në katër numrin të vetë flijuar për shkak të tronditjeve, por edhe traumave që psojnë teksa kurohen për të shëruar virusin COVID-19, është një situatë e cila edhe nga ana psikologjike pasojat janë të rënda, nga njëra anë kemi numrin e të humburve, jetëve të humbura për shkak të virusin, nga ana tjetër kemi po ashtu edhe 4 jetë të humbura për shkak të traumave psikologjike që ata psojnë teksa kurohen. Ndoshta edhe tretimi psikologjik do tjetë mjaft i rëndësishëm për këta pacient në situatë ku për ishtë vërtetës dhe fatkesisht është rënduar nga të gjithë. Arsen, tek infektivi kryesisht shtrohen personat infektuar që vinë nga Tirana, pra tek Shefqet Ndroqi nga rrethet. Po në lidhje me tre rastet e kaluara, jo vetëm nga Tirana, po të kuptoj. Lidhje me rastet e kaluara, si kanë vijuar hetimet dhe shmanu i mas shtes kryesisht nga personeli shëndetësor apo policia, çfarë mund bëjnë në këtë situatë, është rasti i katërt. Në fakt ne kemi raportuar më herët, është diskutuar vendosja e kangjëra metalik tek dritaret e spitalit Shefqet Ndroqi, ndoshta do të jetë tek sanatoriumi, por është një situatë e cila vetë flijimi është një akt vërtet i rëndë dhe tragjik, se sa mund ta zgjidhte kangjëlla mbetet për të parë, por gjithsesi pritet që të ketë një reagim më të fortë nga ky moment kur edhe pasojat janë mjaft të rënda, ndoshta dhe është një efekt domino, vetë flijimi është një pjesë mjaft delikate tek njerëzit dhe ka një ndikim, një efekt domino që gjithë ne do duhet jemi të kujdesshëm, por nga ana tjetër marrja e masave po ashtu duhet jetë. Kujtojmë tu që një prej rasteve i ndjeri nga kurbini i cili u vetflijua ka pasur edhe një përleshje fizike me dy infermierët, njërën prej cilave ka goditur e më pas tek e dyta edhe atë ka goditur me karrike dhe më pas është vetflijuar, bëhet fjalë për rastin nga kurbini 23-56 vjeç mos gaboj, i cili u vetflijuar duke u hedhur nga kati 4 i sanatoriumit. Do të thënë ne për pak sekonda shumë shpejt do të jemi me pamje drejt për drejta nga infektivi me kolegën Doris Sallaku, po para disa ditësh që keni bërë një vëzhgim. Nuk e di, gjithë situata që ndodhet atje dhe masat apo monitorimi që
që është bërë vëmendje e shtuar, besoj gjitha mund të kenë ndikuar në pak, pavarësisht se nuk e dim rastin e personit apo të pacientit në fjalë që kanë ndërmarrë këtë akt të dhimbshëm. Po janë masat të cilat vërtet janë marrë, por gjithsesi nga ana tjetër ka gjithmonë një moment delikat kur ndoshta ka qenë vetëm në dhomë, ndoshta ka kaluar, nuk është vënë re. Janë situata të cilat do duhet të presim rezultatet e hetimit për mos ndikuar negativisht tek asnjë. Por kjo situatë me katër humbje jete, me vetflijime, duhet na bëjë të gjithëve përgjegjës për të qenë korrekt dhe të ndërgjeshëm që ngarkesa psikologjike në këtë situatë për gjithë këta pacientë që ndodhen në spitalet infektive të COVID-1, COVID-2, COVID-3, pse jo dhe COVID-4 nëse do të kemi, do duhet të shumë kujdes. E kuptoj, Arsen, çështja e dritareve me kangjëlla metalike, ishte vetëm një opsion pas 3 rasteve në sanatorium dhe këtij rasti tek infektivi, apo po lëvizet dhe ka diçka konkrete? Shtohet edhe ky rast fatkeq, a? Ishte një komunikim ndërmjet institucioneve të policisë dhe administratës së sanatoriumit. Ndoshta duhet të gjetur zgjidhje dhe mund të ketë filluar vendosja atje, por nga ana tjetër flitet edhe për bllokimin e dritareve, vetëm për të parë se si do të reagojnë institucionet në këtë rast, por kujtoj këtu që vetflijimi është një akt i rënd, një akt tragjik dhe dikush do ta gjejë një mënyrë, por gjithsesi e rëndësishme është të kuptojmë njëherë çfarë kanë ndodhur rezultatet e hetimit, një hetim tashmë i nisur nga prokuroria kryeqytetit, por nga ana tjetër edhe ana psikologjike do duhet trajtohet për këta pacientë që fatmirësisht inshallah shpëtojnë nga Covidi, por mos na humbin jetën nga vetflijimet. Edhe diçka të fundit së bashku, Arsen, janë 3 raste ndodhur në periudha ndryshme tek Covid-2-shi, tek Shefqet në Roqi. Ka hetimi ndonjë konkluzion qoftë për rastin e parë që është më i hershëm dhe ka pasur një kohë të mjaftueshme, apo ende nuk ka dalë një konkluzion? Deri në këto momente nuk kanë gjetur elemente veprës penale apo shpërdorimi detyrës nga administrata e spitalit, po ashtu edhe nga stafi mjekësor, pra kanë qenë pacientë të cilët kanë qenë të shërbyer nga ana e bluzeve të bardha, dhe në momentet që ata kanë qenë vetëm, kanë vendosur vetflijimin, siç ishte rasti tashmë i dokumentuar nga komisariati numër 1 për 56 vjeçare nga Kurbini, i cili para vetflijimit është përleshur fizikisht edhe me infermierët. Për rastin fjalë, Arsen, të paktën nga informacionet paraprake, presim për të konfirmuar, bëhet fjalë për një 70 vjeçar. Atëherë, personi i cili 69 vjeç konfirmon policia shteti, por gjithsesi është një moshuar i cili ka ndëruar jetë, bëhet fjalë për shtetasin në RB. Në 12:30, pra 10 minuta më parë ka ndodhur gjithçka. 20 minuta më parë. Po raportonim, kjo është arsye. Kjo është arsyeja pse është shtuar edhe prania e policisë, po 12:50, 12:30, 20 minuta më parë, është një rast i fundit, është një rast i cili traumatizon jo vetëm opinionin publik, por edhe stafin mjekësor i cili përkushtohet aty me sa mundet përballë kësaj situate kaq të rrezikshme. Kujtoj që infektivi është edhe, nëse mund të themi, vija e parë e zjarrit, përfshi këtu edhe shërbimin mjekësor me intubime, me njerëz të cilët janë në kujdesin marrjen e oksigjenit, ka për atyre të cilët futen edhe dalen nga intubimi. Një rast tragjik që çon në katër vetflijimet në spital. Para pak ditësh në kryeqytet ka qenë edhe një tjetër i vetflijuar, por në ambientet e shtëpisë, apo kishte dalë dhe kishte lënë spitalin. Pra jemi në situatë që fatikisht kemi ndodhur ku RB 69 vjeç është vetflijuar. Po, Andi. Po të lutëm, sepse je drejt për drejt edhe ke pak të vështirë, që të sqarojmë diçka. Në njoftimin e policisë thuhet se shtetasi ministerit RB 69 vjeç ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Fatmirësisht nga ky raportim do të thotë që është ende në jetë dhe të shpresojmë që të kalojë këtë situatë. Ky është njoftimi i policisë. Po, i policisë. Që ta përcjellim më njëherë, sepse kemi raportuar që ka humbur jetën edhe në bazë dënave dhe informacioneve paraprake. Në fakt, por të shohim edhe njoftimin e policisë. Të shpresojmë që do t'ja hedh, është një ngjarje e cila fatmirësisht deri më tani pa viktimë, edhe pse informacionet paraprake folën se dinamika dhe diskutimi që ne bëm ngelet, Arsen, të shpresojmë që me të vërtet fatmirësisht 69 vjeçari të jetë në jetë dhe t'ja dalë.
Do të ishte lajmi më i mirë pa çka edhe këtij lapsusi në kohë reale të përcjelljes së informacionit. RB 69 vjeç është trajtimin e mjekëve, por gjithsesi situata është kritike që nga ana psikologjike janë trënduar duke bërë edhe këto akte vetflimi. Shpresojmë që gjithçka do të shkojë mirë për 69 vjeçarin, ndërsa kjo situatë me 3 viktima të mëparshme me një rast të mbetur në tentativë vetflimi për shkak të dëmtime, pasi ajo është hedhur e ka bërë aktin, por gjithsesi shpresojmë që do të ketë një ndërgjegjësim dhe një reagim më të fortë, qoftë edhe sa të jetë mundur për të marrë ato masa fizike me kangjella, me blokim dritarsh apo me çfarë të jetë mundur që askush nga ne si shoqëri mos ketë një pishman që nuk u bë aq sa duhet për këta pacientë të cilët përveç trajtimit nga COVID, nga kjo smundje e frikshme, do duhet kene edhe për kujdesjen psikologjike. Mirë, Arsen, të falenderoj. Të falenderoj për këtë komunikim. Mbetëm i pak edhe me njoftimin para prak të policisë, sepse një ngjarje që ka ndodhur vetëm tek 20-25 minuta më parë.